Là, tu vas tourner, c'est lui. Tu vas être prêt à Tas duot tą kažkriuš, tik unysami, kruškojami. Duot pilaš. Žemėjai. Duot keiš talent parasko, tą kažkriuš. Berlin, da tani. Nu da. Kai stacionį, aš... Ciologišė kartą. Ciologišė kartą. Tikur stacion, kur esu. Tikur, pavadat, jat, kovas mūrė. Vaš do fol. Zari futet, drejt për drejt, tash për Berlinin fol. Çfarë? Kem hyrë në një autobus me dy katë. Dy katësh edhe tani Berlinin e kemi si në plomb të dorës, ha. Liebe Fahrgäste, zu Ihrer eigenen Sicherheit möchten wir Sie bitten, dass Sie nächste Station ist Hardenberger Straße. Hardenberger. Вот поставьте нам Будапештская страсса. Скрытите это туда же. Qati ka ona tjetër gjenet shtëpia amerikane. Shtëpia amerikane? Shtëpia amerikane. Qëfar roli luar aja? Shtëpia amerikane është një shtëpi kultura? Shtëpi kultura amerikane. Kultura amerikane. Biblioteka dhe kultura. Këtu shumë kultura. Nga ana e majtë kemi kinematografit dikur ma e famshë në Berlin të Zoo Palast. Kjo ishte? Festivali filmit organizot e Berlinalia për shdo vjetë në shkurt. Këto kisha gjitha ndë isho të larta, madhështore, a janë, a funksionojnë të apo? Po, funksionojnë, po kjo kisha të qender ka mbetë si muzej të bombardimit luftës ditë botërore dhe shtashë bëjmë renovimin e sajtë. Vendi qytë Europa Center. E kjo është e famshme, po? E famshme Europa Center. Shtashë jemi para Europa Center. Qa ka në Europa Center? Qendër tregtare dhe ati gjendet njëkosisht edhe ora e ujtë, maci me ujtë. Ora e famsh me ujtë. Ora e famsh me ujtë. Jep një stantana për Berlinin, sa? Nga ato që i divër, sa banor, si është i regulluar, si është i ndarë. 3 milion e gjithë banor. Gjithë se.
konkret me rethinat? Jo, vetëm Berlinit. A, vetëm Berlinit. Berlinit quhet si Republikë Bundesland Federal në Gjermania. Vetëm Berlini ka 3 milionë gjithë banorë, diku te afër 10% i ka të huaj banorët. 10%? Po. Bojnë pjesë. Përmendet e Kreuzbergu si qytet me shumë turqë, duket me shumë turqë që kishte Kreuzberg. Kreuzbergi po, është një Kreuzberg, po edhe Neukölln. Edhe Neukölln. Me Neukölln është një... Neukölln është si becirk i njohët me 160 diçka nacionalitete jetojnë. 160, do më thonë po thuj se krejt bota. Po thuj se krejt bota, është në... Vetët sjellin vetëm do njën nga ato fiset e egra që janë në Amazon, ne? Ndo është edhe prej atine këra dhe një atë. Po dikur, Berlini ka qenë edhe si ishu. I rethon me mur. Po, muri. Ti e ke arritur edhe murin, besoj. Po, ishim para... Do më thonë, sa kohë para murit, para se të rëzohet murit? 3 vjetë para murit. 3 vjetë, do më thonë, me gjithë, pas ke përjetuar, si ishte, si ishte jetë, i rëthuar me murit dhe pas murit. I rëthuar me murit, ishte kufizum jetë. Lëvizje e kufizuar me ishte në... Po, lëvizje e kufizuar, a më besoj se ka pas më shumë privilegje Berlin në asitet, më shumë mbështetje, më shumë për të qëndruar për të... Po, i ka pat mbështetje nga Federata e Gjermania Perëndimore, më shumë po. Berlini, po ishtin edhe këtu kanë qenë Berlin prezente edhe 3 superfuqit botërore, 4 superfuqit me pjesën e Rusisë. Amerikanët, rusët dhe francezët, anglezët. Kanë qenë edhe... Sektori ndam ka qenë po. Në Berlin. Sektori amerikan, sektori anglez dhe sektori francez. Shodit Berlini, du t'jep një kërë. Këtu, ka unë e djafi kemi ambasadat e Skandinave, shtetet e Skandinave gjithë. Ka unë e djafi të objektit, shtetet e Skandinave. Gjitha në një vend, ha? Gjitha një vend, ambasadat Skandinave. Shohët parkje gjithandej. Besoj se verës du tjetë shumë bukur edhe vjeshta e ka bukurin e saj. Berlini më duket qytet i gjelbrua. Berlini qytet i gjelbrua. Si qytet i kushton shumë rëndësi gjelbrimit. Kujdeset shumë për gjelbrimit. Rëndësit madhe i kushton. Edhe ja kanë arritë qëllimin